rritje e çmimeve për mallrat e shërbimeve. Konsumatorët në të gjithë botën po përballen me çmime më të larta për një shumë llojshmëri artikujsh të përditshëm, për shkak të problemeve në zinxhirin e furnizimit në të gjitha llojet e mallrave dhe rritjes së çmimit të energjisë në nivele që nuk janë parë prej vitesh. Kjo do thotë se konsumatorët në të gjithë botën dhe në Shtetet e Bashkuara po paguajnë më shumë për artikuj ushqimor, veshje, pajisje elektroshtëpiake dhe blerje makinash e shtëpish. Ata po e ndjejnë më shumë këtë situatë janë familjet me të ardhurat më të ulta, të ardhurat të kufizuar të së cilëve mbulojnë më pak në raport me nevojat që kanë. Pyetja që shtrohet nga shumë ekonomistë është nëse kjo rritje e çmimeve do të jetë diçka kalimtare, siç thon prej disa muajsh zyrtar të lartë amerikan të administratës Biden, apo është fillimi i një periudhe rritje me të qëndrueshme të çmimeve në nivele më të larta se sa janë ndeshur prej dekadash shumica ekonomive kryesore të botës. Megjithatë, disa ekonomistë shqetësohen se Banka Qendrore Amerikane po nënvlerëson faktorët që ndikojnë tek çmimet e produkteve nga ushqimet tek makinat. Ka shumë arsye për të menduar se kjo rritje e inflacionit nuk është diçka kalimtare dhe se do të jetë me ne për një kohë të gjatë, thot Desmond Lachman, një nga antarët kryesorë të Institutit Amerikan të Supermarrjes në Washington. Të martën, çmimi standard global i naftës së papërpunuar u rrit në 82.56 dollar për fuqi, duke arritur një nivel që nuk ishte shënuar në 3 vjet nga gati 50 dollar që ishte në të njëjtën kohë vitin e kaluar. Dhe kjo me masat që mori presidenti që në momentin që hyri në fuqi me ndalimin e shpimeve të reja në një kohë që Amerika ishte për një vend independent nga nafta dhe nuk i lutej OPEC-ut që nuk pranon të ulë shmimet nën kërkesat e Bidenit. Në të gjithë botën shmimet për ushqimin, karburantin dhe mallrat e konsumit janë në rritje. Në Shtetet e Bashkuara prej rundës së verës, inflacioni ka qenë në nivelet e 3.6%, shumë i lartë se sa niveli më pak se 2% që ka qenë në vitet e fundit. Çmimet e shtëpive, një element kryesor në matjen e inflacionit, janë rritur ndjeshëm, ndërkohë që Banka Qendrore Amerikane vazhdon të ndjek politika që lehtësojnë marrjen e kredive duke bërë atë më pak të kushtueshme, gjë për cilën shumë ekonomistë besojnë se po krijon një trysni inflacioniste aq më tepër me investimet e fundit që kërkohen të bëhen me triliona dollarë.